Socialiste për Integrim Monika Kryemalli do ta zëvendësoj atë duke e kaluar ajo natën në mbështetje të artistëve, por çfarë po ndodh në këtë moment tek Teatri Kombëtar pasi u bë publik vendimi për shëmbjen e tij, na raporton gazetari Ermal Qori. Ermal. Përshëndes, Besi, në fakt deri këto momente protesta vazhdon të jetë e qetë, ashtu sigurisht edhe sot edhe ju më parë, pak minuta më parë kam rritur zoti Basha i cili u shpreh personalisht se do ta kalojë natën në mbështetje të protestës nga artistët, por edhe nga një grup i vogël qytetarësh, të cilët deri në këto momente nuk kanë thënë një orë të përcaktuar për përfundimin e protestës, por me sa duket do të vazhdojë edhe në orët e para të mëngjesit apo edhe në vijimsi, ndërsa ditën e nesërme pritet fakt që të kalojë zonja Kryemalli. Deri në këto momente ashtu sigurisht se theksova, në fakt ka një qetësi nga ana e protestuesve, ku vetëm pak minuta më parë pati deklarata të ndryshme nga artistët, ndërsa zoti Basha vazhdon të qëndrojë në ambientet e teatrit apo të sheshit ku janë pozicionuar protestuesit dhe qytetarët e tjerë. Me sa duket e gjithë nata do të kalojë këtu së bashku me zotin Basha dhe protestuesit e tjerë deri ditën e nesërme, ku sikur se u theksua më herët do të jetë dhe zonja Kryemalli, e cila do të kalojë natën së bashku me qytetarët dhe artistët e cilët janë ngritur në protestë. Sikur se theksova, ka një qetësi deri këto momente, vetëm disa fjalime janë bërë më parë, ndërsa në vijim pritet që të ketë një qëndrim së bashku me zotin Basha deri në orët e para të mëngjesit. Nuk e di se takon numri të artistëve që janë të pranishëm përveç qytetarëve Ermal, pra përveç atyre që kanë qenë të kohëve të mëparshme në mbështetje si Neritan Liçaj, Budina Edmond dhe Robert Budina, nuk e di ka artistë të tjerë ose emra të tjerë të njohur qoftë të artit apo të kulturës në vend? Nga pikpamja që kemi parë deri tani, pa nga ata që kemi vënë re, janë po të njëjtë artistë që ju theksuat, duke se ka një mbështetje të madhe të numrit të artistëve të cilët janë në protestë, por janë artistë të cilët kanë dalë edhe më herët në media, pra publikisht kundër shëmbjes së teatrit, të paktën deri në këto momente janë ata që vazhdojnë të jenë akoma, i numri i konsiderueshëm mund të them, por nuk dihet nëse do të ketë në orën e vijim të tjerë që do të bashkohen ditën e sotme apo në vazhdim, por besoj vetëm ata persona të cilët kanë qenë deri në këto momente do të vazhdojnë protestën deri në vijimsi të saj. Ermal Qori, faleminderit për informacionet që përcollën në këtë komunikim të drejtë për drejtë.